33 vite më parë, Shqipëria realizoi zgjedhjet e para pluraliste demokratike. Por sot, një Shqipëri në miniatur brenda strukturave të universiteteve po përballet me procesin e votimit. Zgjedhjet këtë vit janë larg konceptit të procesit të zgjedhjeve ku dy a më shumë kandidat garojnë me njëri tjetrin për pozicionin e rektorit, dekanit apo shefit të katedrës. Në zgjedhjet që ne po përgatitemi të kemi për 20 ditë në këto zgjedhjet ku jemi tashmë në universitet, duket se në universitetet e Tiranës, në 6 universitete që ka kryeqyteti, 5 prej tyre do të shkojnë me një kandidat. Çfarë do të thotë të shkosh me një kandidat është që ata të cilët do të marrin pjesë në zgjedhje, do të marrin pjesë në votime, po nuk do të marrin pjesë në zgjedhje sepse nuk kanë dy alternativa midis kujt të zgjedhin. Dhe është e pakuptueshme dhe sigurisht e palogjikshme që dikush të marrë pjesë me inat në zgjedhje, në kuptimin që vetë të votojë kundër. Do duhet që sjellja e individit që merr pjesë në zgjedhje është që të votojë midis një alternative dhe një tjetër. Sipas të dhënave të bëra publike në faqet zyrtare të universiteteve, rezulton se në 7 prej 12 universiteteve publike të vendit është shpallur vetëm një kandidat për rektor. Të njëjtat emra, të njëjtët individ që duken që kanë një pozitë fort brenda universiteteve, rektor, dekan, fillojnë edhe shkëmbejnë bin rotacion midis njëri tjetrit. Kur mbaron një mandat rektor, pasi e pamundson të kesh ose kur mbaron dy mandate rektor në pamundësi për të qenë më shumë se dy sipas parashikimeve ligjore, filloi edhe bin rotacion, kthehen dekan, shkojnë në rektor dhe kjo sigurisht që i ka bllokuar qarkullimin e elitave brenda universiteteve. Dhe kjo dukshëm vjen tre nga mungesa alternativës brenda universiteteve. Pedagogët e ri që punësojnë për shembull nëpër universitete, gjithmonë qasja nga drejtuesi të shkoj që shko të mora unë në punë. Pra jo se ti e meritoje, jo se ti ke kualifikimet e duara, jo se neve në duhej që ky pozicion vakant të zije nga një person kompetent, kështu që ti duhet bësh punën tënde tashmë, të duhet ta bësh me përgjegjësi dhe me llogaridhënie, por të ka marr unë në punë. Pra, në vetvete përdoret e njëjta logjikë e asaj që unë të mora në punë, rrjedhimisht ti do votosh mua ose atë që të them unë, dhe nga ana tjetër unë do mbyll një sy. Për plot, si thua, mangësi që mund të kenë pedagogët. Dhe sigurisht respektimi i procedurës së zgjedhjeve në universitet, kur ne e shikojmë që nuk është e unifikuar. Fjala vjen vetëm pak ditë më parë, Universiteti Gjirokastrës doli me kandidatët e vetë. Ndërkohë që disa universitetet dalin 4 javë para, disa universitetet dalin 3 javë para, apo fenomenet të tira ku është e pamundur edhe të kuptojmë për aktorët e interesuar, kush është periudha e fushatës zgjedhore? Studentët, unë mendoj se nuk janë përfaqësuar asnjëherë në universitetet shqiptare. Po flas për këto 33 vitet e fundit të paktën, padyshim edhe më parë. Për vetë faktin që në vetvete mënyra e organizimeve studentore brenda universitetit ka qenë gjithmonë mangët, gjithmonë çalët, në kuptimin që edhe zgjedhjet për këshilla studentore nuk kanë qenë si temun ose në vetvete këshilla nuk kanë qenë organizma të shëndetshme të përfaqësimit të problematikave studentore. Sa i përket peshës së votës së studentëve, ajo është 10% me njëherë pas reformës së ligjit të arsimit të lartë. Dhe në qëndrimin tonë do duhet të jetë më i madh, duhet të jetë një peshë më e madhe. Kjo për dy arsye. Një, sepse rrit angazhimin e studentëve brenda universitetit, studentët kuptojnë që kanë një peshë të caktuar në universitet, ku me 10% sigurisht është jashtëzakonisht shumë e vogël, por edhe një element tjetër i cili është përfshirja e elementëve le të themi të rrezikshme. Zgjedhjet e kaluara, figurat më të rrezikshme kriminale të vendit janë përfshirë në zgjedhjet, fjala vjen për rektorin e Universitetit të Tiranës. Kështu që është shumë e thjeshtë për këto elemente botës së krimit ose të presioneve të vendosin në presion 100-200 pedagog, kur si thua komuniteti i atyre të cilët do bëjnë presion është më i vogël, në krahasim me komunitetin e studentëve që sigurisht është më e madhe dhe decentralizohet në një farë mënyrë pesha e votës dhe mundësisë për të kompromentuar gjitha sektorët. Studentët po i braktisin masivisht për fat keq sallat e universiteteve dhe zgjedhin që ose të largohen pra jashtë shtetit për të studiuar, që është dhe e logjikshme duke parë tarifat dhe si themun cilësinë në Shqipëri.
Ose pastaj zgjedhin thjeshta të hynë universitetit vetëm me këtë shpresën për të marrë një diplomë me idenë që kjo diploma apo pa u shqetësuar për formimin e tyre profesional. Përgjithsisht tentohet të vishet emigracioni që i ka shkaktuar barë universitetit, por ne ndajmë qëndrimin që është universiteti, duke mos dhënë kualitet dhe duke mos arsimuar, që i shkakton vendit emigracion.